Si rezultat i hetimeve të kryera për disa javë me metoda proaktive në drejtimin e prokurorisë për një rast të shfrytëzimit të prostitucionit, seksioni për hetimin e krimeve dhe trafiqeve të paligjshme finalizoi operacionin e koduar Sunset, si rezultat i të cilit u arrestuan në flagrancë shtetasit me inicialet FH 62 vjeç dhe SH 55 vjeç të dy banues në Rogozhin, Vlezër, për veprat penale shfrytëzim prostitucioni dhe mbajtje e lokaleve për prostitucion të kryera në bashkëpunim. Shtetasit me inicialet QT 39 vjeç dhe DM 30 vjeç e banuese në Durrës për veprat penale prostitucion. Nga hetimi rezulton se Vëllezërit kishin përshtatur ambientet e hotelit në pronësi të tyre në Rogozhin për veprimtarinë kundëraligjshme të prostitucionit që kryej nga këto shtetase. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës.